Edhe një pyetje për te kësaj, malin si përgatitet dhe për zgjedhjet të përgjithshme, ka nisur të përgatiten partitë të bëjnë koalicione, të ndryshojnë ndoshta qasjen që kanë pasur deri tani edhe ndaj votuesve? Të parat që kanë bërë atë hapin drejtyre zgjedhjeve janë partitë shqiptare, më saktë dy partitë shqiptare nga Uqini, të cilët kanë nënshkruar një marrëveshje të koalicionit për të dalë së bashku në zgjedhjet e 11 qershorit. Ajo që ka ishte veçantë në këtë, se këto dy parti në të kaluarën kanë qenë në kajet në kundër të atë aktivitetit politik, dhe në kanë pasur marrëdhënie shumë të këqija, por për shkak edhe të situatës politike në vend edhe të situatës politike që të partive shqiptare në përgjithësi në Malë të Zi, ato një farë mënyrë kanë qenë edhe të detyruara të bëjnë të koalicion, sepse për ndryshe nuk do të mund të arrinin të merrnin deputetin. Edhe tani është një pyetje kjo, sepse me siguri që do të duhet shumë punë, dhe ndoshta edhe kryqëzohet ndonjë parti të vogël për të arritur qëllimin. Por sa i përket partive të tjera, ende nuk ka pasur njoftime për në koalicione, supozohet se ndoshta partia e Vazovic dhe demokratët mund të dalin në një lloj koalicioni së bashku, por kjo mbetet për të parë. Lëvizja Evropa tani nga vjen presidenti i zgjedhur Milatovic ka njoftuar se do dalë vetme në zgjedhje, por është hapur për koalicione post-zgjedhore. Dërsa për sa i përket partive të tjera ende nuk ka ndonjë njoftim se çfarë mund të ndodhë, por do të jetë një garë mjaft interesante, sepse nuk pritet që asnjë parti të arrijë të 30% e votave.